Festivali nu dune malcisë Gjakovës do të vazhdoj me shoqërin kulturore artistike jetare Slupçan. Valja Slupçanëse, vale burave. Më pastaj këngën Ball të Arbrit dhe Çkepi Byl do të këndon Ragim Bajrami, Erkan Ajdini, Abdurrahman Mustafa dhe më pastaj Valja Luftës, vale kombinuar vajza dhe djem. Le të ndjekim. Thank you.